Notat e fundit të kësaj bisede, zoti Rama, do doja të shtrim pak për te i librit. Tashmë jeni një njëri në pension, keni dalë në pension, me gjitha të penë nuk e ndani. Jo, shkruani dhe do të shkruani. Jeta juaj mes Shqipëris dhe Francës, më së shumti në Shqipëri. Si për cilni zhvillimet në vend? Politikën, si e shihni politikën shqiptare, transformimet që ka pasur, vetë Tirana, shoqëria e tjerë e tjerë. Problemi nuk janë edhe aq transformimet e godinave, mjeteve të komunikimit, ndërsi transformimi. Shoqëria është vërtet ka ecur përpara, por ka ecur vetëm në ka një emancipim vetëm në qendrat kryesore të vendit, për shembull në qytete si Tirana, Durrës, Shkodra, Vlora. Ndërsa në pjesë të tjera ky emancipim nuk ka shkuar si duhet. Problemi është që ky ngërçi ka një ngërç të madh në shoqërinë shqiptare, po veçanërisht në fushën ekonomike, sepse në fushat e artit, në fushën e letërsisë, këto ecjet janë shumë pozitive. Edhe ka një akses të kulturës shqiptare edhe në perëndim. Kurse në pikpamje të themeleve kryesore që janë të demokracisë, janë të drejtat e njerëzit, shteti ligjor, pluralizmi politik etj. Ka shumë probleme. Në ekonomi për shembull është gjithmonë problemet e korrupsionit nuk kalojnë kollaj. Neve çdo ditë për shembull kur unë dëgjoj Tiranën për shembull, gjithmonë ka afere. Domethënë nga në gjatë 30 vjetëve, neve kemi shpresuar gjithmonë, unë që kam qenë jashtë, që gjërat do të kalonin shumë shpejt. Po gjithmonë... Përse po zgjat në Shqipëri? Shumë gjatë, po kjo ka të bëjë shumë me liderin politik. Për shumë në Çeki ishte Haveli, dhe kishte një kulturë politike, një kulturë nivel kulturor të shoqërisë, një emancipim, dhe aty gjërat u bën shumë shpejt. Do më thënë, nuk kishte diferenca të më dhash. Nuk ardhur leadership i tur në Shqipëri? Nuk e erdi. Për shumë, shpaqe së liberishës, për mendimin time, personal, në politikën shqiptare ishte një fenomen shumë negativ, i cili, do më thënë, soli një ngërç pasaj në gjithë politikën, soli një lloj trashëgimie jo të mirë, e cila për fat të keq do të thënë përvijon